Orgja ti, nga që një, edhe, du më thënë, unë një mendimin tem në këtë rast, që ti ke mendimin edhe për Belerin. Du më thënë, duke një orë, që është Beleri, që ka bërë? Ska mendimin thjesht për Belerin, vile. Unë ka mendimin për Greqin. Gjeja që e harrojmë. Te shiko kush është Greqia. Bushati për shembull e tha këtu Greqia. Gjeja, ja ta them, jo, nuk e tha. Bon. Bushati ka një këtë vështrim tjetër. Unë nuk mendoj që për të kapur Edi Ramën gafil, do të kaloj nga krau Greqisë. Më mjafton nga krau Shqipërisë. Dhe jam dakord me të që tha Bushati që Rama në këtë rast është patrioti i Rrem. Unë ta kam thënë këtu që në kohën e këtij babait kryeministit sotëm, unë e kam provuar operacioni fshesa në Kurris. E kam provuar në Kurris operacioni fshesa dhe di se ç'është operacioni fshesa. Edhe kanë qenë me 10 mijëra shqiptar, që na thuaj, shkoni të mbaj me buk Berisha, se ishte Berisha në Shqipëri. Pra, ne sot, shikoj si kanë, si është bërë rokata. Berisha është me Belerin dhe me Greqin. Rama dhe Partia Socialiste në atë kohë që akuzoi fort për lidhje të jashtëzakonshme me Greqinë, me shërbimet greke, me kudiun e me kishën greke. E mani mend atë historinë aty kryetarit PS-s Ksamilit, si sa ju ajo, me atë në historinë e Remzi Hoxhës. E gjetën Zisë Kristopullin atje dhe e futën tek ai grupi i bashkëpunim nga UDB-ja nga Veriu dhe Asfalia Greke dhe që do të rrëzonin qeverinë e Tiranës në atë kohë. Pra, sot situata është në një prizmë tjetër. Unë jam dakord me këtë pjesën që qytetarit, ne duhet ta shikojmë çështjen brenda territorit të Shqipërisë, si një çështje ndaj qytetarit dhe ndaj shtetasit, se shtetat shqiptare, më ambasador shqiptare, Fredi Bileri. Pra, kjo është një gjë dhe unë këtu jam dakord me Bushatin. Pra, duhet ta shohim çështjen si qytetari dhe shtetasi shqiptar Fredi Bileri. Por, kjo i ka kaluar dimensionet e kësaj historie. Nuk është më një çështje për të drejtat e shqiptarëve që atë shprehen që përdori shkullaku në shkollë edhe çik më tej, që masakrohen për ditë, bastardohen për ditë. Po se kam dëgjuar një Greqin ti bëhet von Greqis se po i shkelën drejtat shqiptarëve, qoftë minoritarëve. Fare. Kur asnjëherë. Jo. E pse duhet ta besojë Greqin kur ndel për Fredi Beleri mua? Po ti them te gardhi aty, ti them te gardhi aty, ma ta. Po beso faktet. Un mua më intereson kur dhe do ta besoja një vend antar bashkim evropian, i cili del që ka paguar dhe para për reformën tonë të drejtësisë, se ka qenë Greqia dërthes aty. Pra, ky vendi që ka bërë gjithë këto gjëra, nëse ai e ka seriozisht dhe ati interesohet për të drejtat dhe liri themelore të shqiptarëve, ndërkohë ati si bëhet vonë për këtë gjë. Ma di për kundrazi. Fare, zero. Gjen një sebep për të shfrytzuar një luftë politike me kryeministrin e Shqipërisë, i cili po ashtu është përfituesi direkt se kësaj historie, sepse unë mendoj më shumë se Greqia sot, Edi Rama është interesuar që Shqipëria të pengohet në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Pse? Sepse s'ka ndërmend të ketë dhe një audit përsipër dhe një kontroll që do të vijë nga BE-ja. Sot është vetë Zot, vetë Shkop. Dhe sot ka dhe justifikimin, ja unë dua të hyj në BE, po nuk më lë Greqia. Në qoftë se ajo që bën Greqia do të ishte drejt, atëherë Gjermania nuk do t'i bënte presion Greqisë, atëherë Spanja nuk do t'i bënte presion Greqisë, dhe ti thoshte, këto çështje do t'i zgjidhim me njëri tjetrin, po jo duke përfituar nga statusi që ke ti si vend anëtar i Bashkimit Evropian. Pra, dhe vite pjesa e fillimit, kur kjo qeveri erdhi në pushtet, pra në mandatin e parë 2013, ka patur një moto për politikën e jashtme, zero probleme me fqinjit, e cila ka qenë një gënjeshtër e madhe. Ne kemi parë ministrat tanë të jashtëm dhe atë grek që kërcenin, herë kërcenin Sirtaki në Kret, dhe herë në Korç kërcenin pogonishtën. Tani kemi ardhur në një situatë tjetër. Ja pra që gjithë kjo historia e problemeve të zero me fqinjit ka qenë një mashtrim i madh. Ne i kemi probleme të zero me fqinjit kur fqinjit nuk kanë probleme ne, jo kur kemi ne, se ne s'na pyet kush. Në rastin konkret ne ndodhim para këtij fakti. Pra, ne kemi një çështje të qytetarit Bejleri, e cila po zhvillohet në gjykat dhe siç e tha zoti ish prokuror, i cili ka patur direkt të çështje, këtë person e ka patur në hetim dhe është penguar. Dhe është penguar, e kemi këtu në tavolinë se si është penguar dhe sabotuar një çështje e nisur nga prokuroria krimeve të rënda. Një çështje që ne kemi dy dëshmorë të dhëut, kemi vendosur tufa me lule dje, si ishte çirimi i dhëut dhe nuk e dim kush e ka vrarë, ose më saktë e dim, po nuk i ndëshkojmë dot ata që ne kanë vrarë. Atëherë, është fakt që procesi i zotit Bejleri, ndryshe nga ata që Bejleri ndan qelinë e burgut në Durrës, në burgun e Durrësit, të gjithë ata do donin që procesi i tyre të zhvillohej jo kaq shpejt sa Bejleri, se ky është rekord, po të paktën me gjysmën e kohës Bejleri. Bejleri në kohë rekord, brenda 200,
E tre ditës. Në kohë normale ashtu se duan dëshmitarë, duan brenda, dy zakonshëm për. Fare nuk është o, ili, kohë normale. Ili. Pse? Po të shikosh gjithë datat e Belerit. O bëshat, ta mbaroj unë se janë datat që përkojnë me agendën politike të përgjithshme që duhen dhënë Greqisë. E ngatrona mos e bëjmë me qëllim. Me mesatarë gjyqjeve të. Jo, jo, jo. Fare. Eugen, se këtë duhet të shpjegoj. Është proces i dirigjuar politikisht. Nga dita, po prandaj pa jetë datat. Nga dita e arrestimit deri sot Beleri ka 203 ditë brenda. 203 ditë fiks. Dhe gjyqi i themelit për Belerin ka filluar, ka një muaj i gjysmë që ka filluar. Është rekord në Shqipëri, me mënyrën si procedojmë ne, është rekord. Ka filluar gjyqi i themelit. Por, ajo që Bushati pretendon që vonohet, dhe që për mua do të ishte zgjidhur më përpara, është dhënia e lejes. Për lejen do shprehet gjykata speciale ditën e hënë. Kurse gjyqi i themelit zhvillohet leja për betim. Pa për betimin. Kurse procesi është rekord. Në qoftë se kjo që ka ndodhur me Belerin do të ishte bërë me po të marr me Vangjush Dakon apo ku diu me Lefter Kokën. Po me Lefter Kokën. Ora kanë 2 vjet tjetër se ka pyet kush më ai gjalla se gjallë i mrenë. Burg. Jo ta kem çun gjyqmë. Po se kanë pyet fare. Kjo është ai gjalla se gjallë. Nëse Greqia do ta bënte këtë gjë, se po kërkonte respektimin e lirive dhe drejtave të njerëzit, ore bujru, po nuk e bën për këtë gjë. E bën për interes vetëm të duhet. Nuk e bën për këtë. Prandaj u sa sa puni për djathtin çu aty. Po s'ka lidhje. Se e di se ç'bën Greku, e di se ç'bën Greku. Një minutë, ka lidhje shumë. Ka lidhje shumë. Që të vinte Bejleri në datën 14 maj të fitonte, është bërë një operacion pjari 5 vjet. 5 vjet në studiot që dilje edhe dakord. E kisha aty Bejlerin dhe ta nxirin analist për çështjet greko-turke. Bejleri, nga programata. Iku kjo. Me këtë standard duhet dalë asnjërin studio në Tiranë. Jo, mos e çunaj bëni gjyqë. Në Tiranë duhet dalë me këtë standard asnjërin studio. Nuk është asnjërin studio. E vërteta nuk është absolut asnjë çu ti, asnjë çu them unë. Tani po ti japi pikërisht për ai argumenta. Tani në rastin konkret, vim te pjesa tjetër. Ku ke parë ti proces në Shqipëri, të vi ministri jashtëm, ministri i shtetit, kryetar të bashkive, deputet, Europ deputet, e dreqi me të birt, edhe të hynë në burgjet e Shqipërisë, e t'i çartafillosin burgjet e Shqipërisë, e t'a ngrenë hirsin 93 vjeç, ku diun sa është hirësia, e ngritën hirsin atje dhe e çuan hirsin te burgu që takonte Fredi Bilerit. E diti sa ortodoks ka atje brenda? Pse s'mund s'kan parë shkoj një vjak i thjesht, jo të shkoj vet hirsia. Tani çfarë është kjo? Po i dhimbset Greqisë e drejta dhe lirë jo, të Shqipërisë. Si, po i dhimbset Greqisë Rama, ne po na dhimbset Rama. Rama, kjo që ti e nisën fare mirë, ti the shumë mirë. Rama vajti dhe donë për të bërë pjarin vetës, i bëri një bust ati në një fshat, atje dhe një ceremonit madhe që ata edhe ato nuk e pranuan, si lëpirje, ata nuk e pranuan, as atë lëpirje. Dhe ne dim fare mirë që Rama këto nuk i bëm për të mirën e Shqipërisë. Por kjo që po na bën Greqia sot. Ne do gjykojmë Greqinë. Një minutë. Po gjykojmë Greqinë. Kjo që na bën Greqia sot. Jemi dakord, man. Jemi Greqia. Kjo që na bën Greqia sot. Kjo që na bën Greqia sot. Për Bejlerin, kjo që na bën Greqia sot. Duke marr për është gjithë konfuze dhe konfuzohet me qëllim. Po jo, më jo, s'është konfuze, është fare thjesht. Po më tepër në këtë histori thash çështja Belerit, po ishte çështje shqiptare, do të dilë thjesht një çështje qytetare shqiptare, ta mbronin pafundësisht. Gjithë problemi është thash kjo është një çështje që është shfrytzuar politikisht nga Greqia dhe për fatin ton të keq, është një çështje që i shërben Ramës, pra ka kapur dhe Rama dhe po na del dhe patriot. Gjë që s'është. Greqia në këtë moment, se mos kryeministri që ka tani Greqia, ka patur një vizitë ditën e pardieshme, pra ditën e martë në Londër, dhe kryeministri britanik e ka anulluar. Po. Dhe për çfarë e ka anulluar? Për statujet. Për çfarë e ka anulluar? Sepse është një çështje që është diskutuar që kur është formuar Greqia. Dhe Britania ka qenë në alati kryesor, për më thënë, vendi kryesor që kërkonte themelimin e Republikës Greke, e ka mbështetur. Edhe në luftën e dytë botërore, edhe në luftën e parë botërore, gjithmonë Britania ka qenë në krah të Greqisë. Tani kryeministri grek ky Kyriako Mitsotakis, i biri ati Mitsotakis që i kemi bërë memorialin e në mes të Dervishanit, shkon dhe i kërkon ati me se zbëni, thot na duen ato skulpturat e Parthenonit. Për ka që thaj, me që ti ke këtë çështje, e anulloj. Por Britania është Britania, dhe ne nuk jemi Britania. Dhe Greqia, ose ky kryeministër, s'ka qenë kë marrë dhe më përpara. Ata më përpara mbasi i bënin dhe pak më të strohulluara. Po ky e bën ashiqare këtë gjë. Pra kur shkon e bën këtë gjë me Britaninë, imagjinot ç'a problemi ka ky me sa thjesht e ka ky, ta bëj të njëjtën gjë me Shqipërinë. Dhe e fundit që dua të them, un jam dakord me atë që thot Bushati, që ky njeri
duhet të marri mandatin. Dhe ti nuk e mohon dot të drejtën e betimit askush, përsa kohë nuk ka një vendim të formës prej nga apeli, as nga gjykata e thjesht, por nga apeli. Tani pyet. Ose ai heq dorë vet, e para, e dyta. Por nëse ky vullnet i qytetarëve të bashkisë i Marrës do të ishte i drejtë. Ai vullnet nuk është i drejtë, është vullnet i deformuar. Aty më analizës është deformuar në gjithë Shqipërinë. Po më i deformuar. Thotë jo. Po dhe atje është i deformuar. Edhe atje është i deformuar dhe ka prova që është i deformuar.